Mihrie Bloha don fototerola ngadosma esoi menaima bozin. Mihrie Bloha dhe Naima Bozi janë nga qiftet me të pelqyera të showbizit shqiptar. Kunder vite, ata kanë dhe në gjithmon mesajin e embel për një mardhenje të lumtur. E këto qoste të lumtura nuk hezituin të sielin edhe në rjetet sociale. Së fundmi, Mihria është goxha aktive edhe në rjetin e soj social TikTok, ku është me ofër adhuruesve të soj, duke sjellur video të ndryshme nga puna dhe përditshmëria e soj me Naimin. Mihria, që është goxha aktive në rjetet sociale, ka ndarë së fundmi disa fotografi të rralla, një nuse shumë moderne për atë kohë. Pamjet na zbulojnë se çifti edhe kanë kënduar vetë në dasmën e tyre, ku ajo shihet krah Naimit në dasëm, dirisa merr vëmendje me bukurinë. Mihria gjithmonë është komentuar për bukurinë fizike, dirisa edhe sot, kur është më në mosh, mund të krahasohet me vajzat e reja, si me dukjen fizike, ashtu edhe me stilin e veshje. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.